Më datën 20 janar të vitit 2013 është hequr dhunshëm labidari dëshmorve të UÇPMB-s në Preshev nga forcat policore të armatosura, që nga jo kohë kanë kaluar 5 vite dhe edhe përkundër manifestimeve të ndryshme nga shqiptarët e asajane, Beogradi vazhdon të mos e ndryshojë mendjen për ta kthyer labidarin në vendin e vet. Kështu ka reaguar opinionisti Refik Hasani në lidhje me heqjen e dhunshme të labidarit të UÇPMB-s në Preshev. Hasani gjithashtu ka shprehur shqetësimin e tij kundrejt Tiranës e Prishtinës zyrtare për mos reagimin e tyre ndaj heqjes së labitarit. Sipas opinionistit Hasani, edhe liderët e Preshevës, Medvegjës e Bujanovcit, nuk kanë reaguar sa duhet për mos heqjen apo tani kthimin e labitarit të UÇPMB-s në vend. Vërtet ka pas paralajmërime nga organet më të larta të qeverisë të parlamentit, nga njerëz dhe lider të institucional të Serbisë që do të hiqet, por vërtet kryetari i komunës Preshevës, Bujanovci Medvegjës, është dashtë me forma tjera, me reaguar të ndryshme. Ishte një protest me njëherë me rastin e heqjes së lapidarit, por u prit që edhe Prishtina dhe Tirana zyrtare me reaguar në mënyrë pak më tjetër, një reagim, një demarsh diplomatik, sepse shteti shqiptar ka një përfaqësim diplomatik në Serbi, në këtë rast Beograd, dhe kanë raporte që sërish janë të njoftura njëra me tjetrën, dhe është dashtë edhe me paralajmërua heqjen e ambasadorit nga Beogradi. Kjo nuk është bërë, kurse parlamenti dhe qeveria e Kosovës nuk është dashtë me metë me qashë më pajtue, me një deklarat, me një diçka kretë thotë, një prononcim, por është dashtë forma tjera me reaguar. Hasani tha se liderët institucionale politik as në 5 vjetorin nuk e vizitojnë vendin e labitarit. Tirana e Prishtina vazhdojnë heshtjen që tash e 5 vite, asgjë nuk kanë ndërmarr as në kuptimin deklarativ apo ndonjë kushtëzim që ky labidar të kthehet aty ku e ka vendin. Duhet me ndërmarr diçka që duhet më kthyje lapidarin në vendin e duhur, në vendin ku ishte, apo nëse lapidari është asgjësuar, le të bëhet një lapidar i përmasa me përmbajtje, me domethënie, me kuptim që ishte, dhe këtë do të ka obligim moral, institucional e kombëtar, edhe Prishtina dhe Tirana zyrtare që të bëjnë gjithçka që të kthehet lapidari që më bës, sepse ne kemi shumë monumente shtatore të njerëzve që konsiderohen, sërbët i konsiderojnë Akademia Shkencave të Serbisë, konsiderohen që janë figura eminente të Serbisë, dhe ne i durojmë këtu në Kosovë. Në kuptimin i durojmë, sepse jemi shtet multietnik. Opinionisti Hasani tha se nga Tirana presin që në parlamentin shqiptar të ketë një pikë rendi të ditës ku duhet të diskutohet për këtë çështje dhe përmes kanaleve diplomatike të tërheqin vrejtjen Serbisë për veprimin jo të duhur, sepse sipas Hasanit shteti shqiptar ka obligim moral, institucional dhe kushtetues, dhe se në preambulën e Shqipërisë është e cekur se shteti shqiptar do të brengoset për të gjitha hapësirat etnike shqiptare jashtë shtetit administrativ. Hasani gjithashtu thot se edhe Prishtina zyrtare duhet të ngris këtë çështje në parlamentin e Kosovës dhe të reagojë në mënyrë institucionale. Për heqjen e labidarit janë të informuara edhe institucionet ndërkombëtare. Janë njoftuar, sigurisht që kjo ka ndodhur ditën, edhe pse ka qenë mëngjes, është heqë labidari, këto janë njoftuar, por duhet prapë më njoftu me u bashkëpunu, me kërkue me faktorin politik në Preshev, subjektet politike, kryetarin komunës, kryesuesin, kuvendin komunal, me kërkue se cila është mënyra e kthimit. Pra duhet me kthy, por ma fuqishëm, unë kam edhe vrejtje dhe sugjerimi për funksionimin e institucioneve, Preshev, Bujanovci, Medvegjë, liderit politik, edhe ato duhet t'jenë unik, mos të gjujnë andej këndej me humbë energji, por të jenë bashkë, të jenë unik, dhe kur jenë këto unik, atëherë kërkojnë ma fuqishëm edhe për i Prishtinës, edhe për Tiranën zyrtare, edhe për i Beogradit, është një zë ma fuqishëm edhe për i ndërkombëtarëve. Hasani thotë se simbolika në këtë datë të heqjes së dhunshme të labidarit është që të ndezin qirinjt në të gjitha hapësirat shqiptare. Pres shumë nga intelektualt forma të ndryshme me protestuar. Mjafton me ndezë nga një qiri në vendin e dur, mjafton me respektuar vendin e lapidarit, mjafton deputatët e dy parlamente, parlamentet Shqipërisë dhe parlamentet Kosovës, me vizitu vendin e dur, sa aja është një vend një shenjt, sepse ajo pjesë ka bo luft këndër Serbisë, gjithësështë luftarët të që më bëst. Dhe kjo është ajo që i presmi. Pra presmi diçka një zëbë matë fëqishëm, edhe të Prishtinës dhe Tiranës, po edhe presmi edhe ndërkombëtar të apë marrin parasysh.
Hasani thot se vizita si veprim do të kontribonte që sa më shumë opinioni i gjerë shqiptar dhe ai ndërkombëtar të njoftohet, alarmohet dhe sensibilizohet nga pësimet e diskriminimit që janë duke u bërë kësaj krahine.